është ndërprerë. Kryetari i bashkisë Elbasan, bani gjallë më të madhe, që unë kam bisedu kërërisht. Pra nuk i tako dhe kjo unë që shkohet, që kanë kamë, dy kamë, katër kamë, se tjera të banë pesë bashkia. Pra me këtë përmasa kisha autoritetë rrugorë, me ndërtuar urgjendë, pra kjo uri ishe rrugës dëtsore, që do lijet e urbanistikën për të banorë. Kjo është një zonë me vlerat më atë turistike. Unë kuton e qdo mbledhje kam bërë. Ka qenë, vetëm unë flas nga 3 vjet e cipër, ka qenë, po e them, të ndrejnë falenderoj, bashkinë dhe në